i dënuar me 21 vite burg në mungesë për vrasje nga gjykata e shkallës parë për krimet e rënda, i arrestuar nga strukturat e policisë në vitin 2007 dhe i liruar nga burgu në vitin 2011. Kështu e përshkruan drejtori përgjithshëm i policisë Ilir Gjakjen, autorin e vrasjes së kryekomisarit të Durrësit Adem Tahiraj. Në fakt, historia e lirimit të Ilir Gjakjes është shembull tipik si çalon drejtësia në Shqipëri. 38-vjeçari ka parë shumë herë derën e qelis të mbyllet për parasyve, gjithnjë i akuzuar për vepra të rënda penale. Por pas arestimit të vitit 2007 u duk se do të mbetej gjatë në izolim, pasi ishte dënuar në mungesë me 2 dekada burg për vrasjen e shtetasit Qeri Maloku. Por çuditërisht ka pasur një tjetër rjedh drejtësia në këtë rast. Historia nis pas vendimit të gjykatës së lartë për të rikthyer çështjen për gjykim në Durrës. Vendim ky i datës 14 nëntor 2009 që mban firmën e relatores Ariana Fullani. Me këtë rast dosja kalon në gjykatën e Durrësit ku e merr në dorë gjyqtari Neritan Tabaku. Në shkurt të vitit 2011 ky gjyqtar firmos jo pak, por pafajsin për Gjakjen, personazhin që njihet jo vetëm si i fortë i Shiakut, por edhe si lidhur me emra politikanësh të lartë të pushtetit të sotëm. Madje i njëjti gjyqtar nëpërmjet këtij vendimi që ndiqni në ekran pushoi edhe çështjen për armbajtje pa leje. Skandali thellohet pasi nga ajo ditë ka kaluar një vit dhe arsyetimi i vendimit nuk është zbardhur ende. Kjo ka penguar prokurorin të apeloj çështjen, çka e ka blinduar lirinë e Gjakjes deri ditën që i mori jetën kryekomisarit të Shiakut Adem Tahiraj. Sot i shpallur dëshmorja dheut, tashmë drejtësia po heton vetveten. Një grup punë i ngritur nga KLD ka bllokuar dosjen dhe po heton rrethanat e lirimit të Gjakjes. Nuk dihet nëse pjesë e hetimit do të jetë edhe një tjetër dosje të njëjtit gjyqtar, i cili liroi nga qelia Klodian Saliun, rivali i Lulzim Berishës. Edhe në këtë rast, Saliu u vra sapo doli nga burgu.